Çeku ka një thirrje për ushtarët e UÇK-s që po akuzohen nga gjykata speciale. Ish komandant i përgjithshëm i UÇK-s Agim Çeku ka folur dhe për ftesa të cilat gjykata speciale po lëshon dita ditës për ish-epror të lartë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ai ka thënë se në prag të krijimit të ushtrisë, ftesa të tilla e prishin disponimin. Kjo do të na prish disponimin pozitiv. Është obligim ndërkombëtar që e kemi marrë mbi vete. S'kemi çfarë të mshefim. E vërteta do të jetë në anën tonë dhe kur do të përballemi me këtë të padrejtë, ka thënë Çeku. Ai thot se të gjitha akuzat e mundshme nga Serbia janë të prodhuara nga Serbia. Ne jemi të bindur se akuzat janë të prodhuara nga Serbia. Si duket, viti 2019 do të jetë viti special. Nuk është që neve na pëlqen. Duhet të sillemi si shtet me përgjegjësi, ka shkruar ai. Çeku ka bërë thirrje që të gjithë të sillen me përgjegjësi në raport me gjykatën speciale. Unë i ftoj të gjithë jenë përgjegjës. Nuk është një pyetje individi, por emri i Kosovës si shtet serioz. Nuk është e këndshme as për individ, as për familje, as për Kosovën, as për historinë, por duhet i dalim zot Kosovës dhe UÇK-s, është shprehur ai. Sa i përket ftesave, Çeku thotë se lidhur me emrat e përfolur në media ka spekulime, ndërsa vetë ka thënë se nuk e ka pranuar një ftesë të tillë dhe nuk pret që të ftohet nga gjykata speciale. Unë jam i bindur se këto ftesa janë spekulime, që e di që kush ka me qenë, as kush nuk duhet të befasohet nëse i vjen ftesa. Në qoftë se marr ftesën, do t'i përgjigjem. Megjithatë, nuk pres një ftesë. Jam shumë i qetë në këtë aspekt. Nuk kam marr ftesë. UÇK-ja nuk ka pasur konflikt që të bëj krime. Nuk ka asnjë shembull që gjatë luftës që ka bërë UÇK-ja mund të ketë individ të cilët mund të kenë bërë diçka të tillë. Ka thënë ndër të tjera ai.